Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Men qale", pra kush thot kur del prej shtëpisë së tij, Bismillah, Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudite wa kufite wa uqite. Kush del prej shtëpisë dhe thot Bismillah, tawakkaltu ala Allah, jam mbështet te Allahu, la hawla wala quwwata illa billah. Çka do të thonë vëllezër la hawla wala quwwata illa billah? S'un lëvizi. S'ka lëvizje, s'ka takat dikush, përveç nëse Allah i jep takat. Kush i thot qëto, i thuhet atina, i thuhet atina, je udhëzuar, je mjaftuar dhe je mbrojtur. Je udhëzu, je mjaftu dhe je mbrojtur. I thot shejtani shejtanit tjetër, qysh me ja bo me këtë njeri? Edhe është udhëzu, edhe është mjaftu, edhe e rujnë. Qysh me kap këtë njeri Kur melaqet me izën e Allahu xhele xhelaluhu Edhe e udhëzojnë Edhe i mjaftojnë për rrisk Edhe s'lajnë me prek Sa njeri o vëllezër del pi shpije Harron me thonë bismillah Tevekeltu ala Allah Mështetet te muskujt e vet Mështetet e thot Edhe e ki pa i prej kam Sa i kam qëto kam La haule ve la kuvet Sa i kam qëto kam Ç'menon ti sa i ki qëto kam E ku çlojnë E kur s'punojnë? Sa njerëz vëllezër janë mohues ndaj nimeteve të Zotit xhele xhelaluhu. Sa t'i kam qëto dur s'e kam gajle. Sa ta kam qëkëtë duqan, mira puna. Si mendojnë njerëzit vëllezër me mohu begatinë e Zotit xhele. Kush ta ka çu duqanin? Kush t'i ka çu durt? Kush t'i ka çu kamt? Kush i qarkullon gjakin? Apo, për këtë arsye vëllezër ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam, kush e thot këtë dua, edhe kush i thot këtë lutje, e mbron Allahu, e udhëzon Allahu dhe e mjafton, bën që të mjaftohet me rrizkun e tij.